Roli i shërbimeve tuaja gjatë regjimit komunist, kryesisht UDB-s, së ish Jugosllavis, KGB dhe CIA-s, do t'jenë në fokusin e autoritetit për informimin mbi dokumentet e ish sigurimit të shtetit gjatë vitit 2018 dhe në vijim për efekte studimore dhe në kuadër të edukimit qytetar. Në planin e punës së autoritetit, i njohur ndryshe si Komisioni për hapjen e dosjeve, do t'jetë aktiviteti i shërbimeve tuaja në vend, aktiviteti i cili do të qartësohet dhe do të marrë trajt të plot duke hapur dosjet e ish sigurimit të shtetit për këtë çështje, si dhe duke bashkëpunuar me institucione ndërkombëtare, drejtorinë e arkivave dhe me studiues historik. Burimi nga autoritetet sqaruan se ndriçimi dhe studimi veprimtarisë së shërbimeve tuaja në Shqipëri përfshin edhe bashkëpunëtorët e tyre në vend, numrin dhe profilet e tyre, ndonse të dhënat nuk do të ndahen me publikun. Në këtë kuadër, në fokus të komisionit do të jetë edhe hapja e dosjes të të ashtu quajturit grupi Çamve, i njohur si një nga proceset më të bujshme dhe të pamëshirshme të ish sigurimit të shtetit. Grupi akuzoi se ishte vënë në shërbim të agjenturave tuaja, që pas rënjes së regjimit komunist, çështja e agjentëve të shërbimeve tuaja ka trazuar her pas here segmentet politikës shqiptare. Sipas disa dokumenteve të deklasifikuara së fundmi të CIA-s, UDB Jugosllave ka mundur që të rekrutojë qindra bashkëpunëtorë shqiptar, ndërkaq edhe eksperti shërbimeve sekrete Luan Pobrati, i cili ka punuar për shumë vite në sigurimin e shtetit, ka pohuar se UDB kishte spion në Shqipëri. Ndërsa ish kreu i shërbimit të zbulimit Hasan Luçi ka pohuar se UDB ishte ulur këmbëkryq në mes të regjimit komunist. Edhe ish kreu i shërbimit informativ shtetror Fatos Klosi ka folur për dosjet e ish bashkëpunëtorëve të agjenturave tuaja në vend, si dhe për zhdukjen e tyre. Ndërkaq, kohë më parë, deputeti i Partisë Socialiste Tauland Balla akuzoi ish kryeministrin Sali Berisha se ka qenë agent i UDB-s. Balla nxori edhe një dokument në gjuhën serbe me pretendimin se vërtetonte akuzën e tij. Gjithsesi, deri më sot, nga dosjet e ish sigurimit të shtetit nuk kanë dalë dokumente në media për këtë çështje.